Mirëmëngjes të gjitha. Ju përshëndes me gjithë zemër. Ju uroj një ditë të mbar, të bukur, me realizime të ngrohta shpirti, ashtu siç ju i keni paramenduar më herët, dhe që me përpjekjet, me mundin, me çdo gjë që lidhet me sfidat ti realizoni më së miri. Mendoj se puzzle-in e historisë së qytetit e formojnë dhe përcaktojnë njerëzit e thjeshtë, të pa fjalë, që modestin e kanë virtyt, por zemrën e mbushur me hapat dhe sfidat e jetës, plot ndjenja, që mbushin ato hapësira të jetës dhe lënë gjurmë për të freskuar kujtesën. E ftuara ime është një nga njerëzit e thjesht, por edhe të spikator të qytetit. Ajo megjithse ka vite që nuk e ushtron më aktivitetin sportiv, mbi supe mban një histori të veçantë edhe emrin atleta. Ajo është mjeshtre e sportit, është nderi i atletikës shqiptare, është mirënjohja e sportit shkodran, e plot tituj të tjerë që i ka fituar me garat, me rekorde, 13 rekorde. Është mbreslënse. Me gjithë medaljet që i kanë zbukuruar kraharorin, me aktivitetin brenda dhe jashtë vendit. Është pjesë e ekipit të famshëm kampion të atletikës së vajzave të vllaznisë, të drejtuar nga trajneri Feti Dizdari, nderi i kombit, 17 vite rresht kampione vllaznia. Me mua, sot në studio, është Nexhmie Bilali. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes. Unë do të quaj Nexhi. Po, Nexhi më trasin të gjithë. Një emër që nuk harrohet asnjëherë. Madje edhe kur del në qytet apo ju njohin, njerëzit gjithmonë ju identifikojnë me emrin atlete, apo? Po, patjetër se kam bërë 12 vjet atletik. Që nga klasa e 6, se kam qenë e vogël në atë kohë, deri sa u martova u bëna me fëmijë. Dhe më thanë një rrugtim shumë i gjatë për mu. Edhe shumë i bukur. Shumë i bukur, tamam e bukur. Ç'është atletika për ty? Atletika për mu ka qenë gjithçka. Një kënaqësi e veçantë, sidomos kur fillova spari sportin, që isha shumë e vogël atëherë. 12 vjeç që kam qenë. Po ti e di se sporti është rruga jote apo dikush të pikasit? Mu pikasi, me thënë drejtën, e kisha mësues fiskulture në shkollën e Lilaçej, merin e kombit si Feti Dizarin. Ai është i jashtëzakonshëm. I jashtëzakonshëm. Për mua ka qenë si babi i dytë. E kam gjetur këtë përcaktim edhe tek të tjerë që kam intervistuar, për shembull si atleti Amzi Enduli apo edhe të tjerë që kanë shprehë të njëjtin Adile Dani, Angelina Kurakuqi, e shumë vajza tjera që i ka spikat vetë edhe i ka marrë në krahorin e vetë. Po si ndodhi, e pëlqeti ti bane një garë në shkollë? Po në shkollë, aty bashim kroset gjatë vjeshtës dhe dola nër të parat aty. Dhe më spikati mësuesi fiskulturës dhe më të hajden në stadium. Po ne isha e vogël e zisha gjana atë kohë, se që ishte stadiumi. Por ai ishte i jashtëzakonshëm dhe të afrote aq sa të bate si fëmijën e vet, të mate vazhdimisht afër. Dhe në fillim me të thënë drejtën, prindërit nuk hezitunin me më çu në sport. Po ashtu sporti për ne. Por zotni Feti, si e qushim ne gjithmonë, erdhi tek shtëpia, foli me prindërit e mi, dhe prindërit më thonë ja dhonin vajzën e tyne, se në durë sigurta, imagjinoje, ai si fëmijën e vetëm ka mua, gjithmonë.
Afer, po. Fillove të Bile sa herë kam shku edhe tek shtëpia e zëni Fetit. Po. Edhe ma në i vazhdej ashtu. Edhe kisha shumë vullnet. Nuk më mosha as edhe një ditë, se e kisha shumë me qef. Shumë me qef e kisha. Po, do më thanë që atletikën. Diçka që ai cross që ti bane bashkë me shoqet edhe nxënësit e tjerë në shkollë, të tërhoqin në një rrugë kaq të bukur sa u bë pasioni atë. Po, u bë pasioni jem, ashtu është. Shkoje çdo ditë e stërvitesh. Shkosh çdo ditë e stërvitesh dhe çdo gjë që më jepte trajneri, që kishte në programin e vet gjatë ditës, unë e realizoja. Ishte këmbgulse. Shumë këmbgulse, edhe ai e po se çfarë vullnetit kisha dhe prirje për sportin e atletikës, për këto garat që i bëna, se në fillim kam bëna 400 dhe 800 metrë, se nuk ishte gara 1500 metrëshit. 1500 metrëshit ka ardhë ma vonë. Po prap 400 edhe 800 nuk janë pak. Ti ishe kalu 50-ën dhe 100-shin. Po se, jata si kam ashun. Kam kënë në garat e gjata. Në garat e gjata, po. Pse pikrisht mendon se kam pos mushnit e forta. Si me pan. Kështu që edhe trajneri ka vënë e ka vënë dukje cilësitë. Po, cilësitë e mia edhe më ka vendos atë në garat e gjysë thellësisë u qushin atëherë. Edhe po në fillim bëna 400 edhe 800-shin. Por arrita rezultatet kategorinë e parë. Në fillim krejt. Cila ishte gara e parë? Gara e parë ka qenë e 400-shit. Edhe ti u dallove atje? U dallova. Qysh me trejat, se fillova me trejat, ata vitin e parë, sidomos e të dytë, me trejat, pastaj shkova me tritonit. Se kur hime në fillim hime një 6-7 vajza në sport. Ishte Flutra Lami, Majid Desfahia, e kupton? Ishte edhe të tjera. Edhe shoqe tjera, ka pas plot Elsa Lazari, shumë shoqe. Edhe tonë kena kënë të një shkollë, që shkume në sport se në mori. Po mirë, kur ktheheshe nga stërvitja në shtëpi, prindrit tashmë nuk kishin atë dyshimin e parë, po përkundrazi të mbështesnin, si të pyesnin, si reagoshin. Ha moj vajzë, ç'a bane sot? Si e kalove sot? Ai lol. E kupton se si do me kënë trajnerit. Ma shumë kujdesej nana shpejt me. Nana, patjetër se aja kujdesesh këtën shumë. Se na edhe kena kënë shumë fëmijë, 8 fëmijë. Edhe gjithkush kishte vendin e vetë. Patjetër, atë kujdesjen. Nuk ndahen. Po ti vazhdove, Vazhdova vazhdimisht, me përkushtim të madh e me vullnet. Vazhdova sportin. Po mirë, këto janë gara të gjata. Kemi disa foto regjia nga aktiviteti dhe mendoj se ata shpalosin këtu jam me Zotin Fetin dhe me Adiledanin në stadium. Për para garave ose në stërvitje? Ja, këtu jena në stërvitje në fakt. Që është kjo foto? Kjo foto është foto e famshme, foto shumë e bukur. Po, kjo është fotoja që më kanë bë gjatë një krosit 5.000 metra në Tiranë. 5.000 metra? 5.000 metra, po. Po si realizove 5.000 metra? 5.000 metra se bashkë stërvitje, edhe nga që bashkë stërvitje për garat gjysë thellësisë. Atëherë, por kam zënë vendet e para. Vendet e para? Po. Vendet e para kam zënë. Atëherë. Ja, edhe këtu. Disa nga fotografi, janë 2 fotografia që kam zënë vendin e parë në garat. Edhe 800-shit, edhe 1500-shit. Po kam bërë dhe ma vonë 3000 metrëshin. Dhe jetë 13 herë, ja, këtu janë fotot e para, të fillimit. Po, të fillimit. Je vajzë e vogël, po thuj sa. Ashtu është. Aty jam me Angelina Gurakuqin.
me Adilën dhe Majid Espahin, me shumë shoqe dhe më thënë që kina pas aty në sport. Si ishte atmosfera juaj? Shumë e mirë, shumë e mirë. Bile kur kam shku në vogël, më ka afru shumë Adile Doni, me thënë drejtën. E përshëndes? Edhe e përshëndes shumë, pëse është edhe në Itali të vojzave. Edhe Angelina Gorakuqin, që se harraj. Përshëndetje. E përshëndes shumë dhe e du fort, se e kam edhe shoqet ngusht. Ashtu. Mirë, kjo miqësi, si shduket e brëmosur që atëherë... Që atëherë edhe vazhdan. Vazhdan. Sporti ka qenë për ju një dritare e mrekullueshme, apo? Ashtu është. Sa orë stërviteshit në ditë? Unë stërvitesha 3 orë në ditë, mas dite. Por, kur u grumulloshim, se u grumulloshim me ekipin kombëtar vazhdimisht, bashim edhe 5 orë stërvitje. 2 orë para dite, dhe 3 orë mas dite. Intensive? Intensiv, pa. Po si trajtoheshit nga ana ushqimore, nga të gjitha anët e tjera? Nga ana ushqimore nga trajtohet klubi. Ose kur ishim me kombëtarën, ishim në Tiranë. Dhe atëherë 3 herë në ditë kishim ushqim special, dhe me thënë për ne në atë kohë. Dietë sportive? Pa, sportive. Por kështu me doktora, me kështu si kanë sot, ja, s'kena pas, me thënë drejtën. Të shkoj herë edhe bashim ato matjet e ndryshme. Kena pas Zedi Qopin doktor, që e përshnes. Kunatin tim. Edhe në bate matjet e gjanët që u dote mu. A ka skedat e gjithë sportistëve? Pa ton, të gjithë klubit Vllaznia i ka majtë doktori. I jashtë zakonshëm. Respekt, shumë i madh. Shumë respekt. Kjo tregon se atmosfera, vëmendja, vlerësimi ju kanë tërheq edhe më fort për me vazhdu ose me zhvillu sa më mirë këtë aspekt, apo? Po, tjetër. Ashtu është. Dhe kështu keni marrë pjesë në aktivitetet të ndryshme përveç stërvitjeve të vazhdueshme. Cilat kanë qenë aktivitetet? Aktivitetet në garat ndryshme që bashkën për çdo vjet u bate kampionati kombëtar. I gjithë rrethave tjera u grumulloshim edhe bashim kampionatin. Aty kam zënë shumë herë vendet e para. Ja, ata medaljet dhe... Ja, kemi edhe medaljet. Kemi disa medaljet medalje. Edhe diplomat janë... Kushe disa keti? Unë kam shumë shpi, pa i vendosa vetëm disa. Vetëm disa. Disa që janë. Sa mirënjohjet, sa diplomat, sa medaljet. Këto janë... Këto janë aktivitetet që kena ba gjatë viteve. Po mirë, kur... Po janë shumë, i kam 100 sa medalj, që diploma. Edhe muzi 130 po, një ashtu kam thënë. Po çfarë mendoshe kur u ngjiçe në atë podiumin e nderit? Aja ishte me thënë drejtën të gjithë stërvitja që kishim ba gjatë mundi e djersa. Mundi e djersa e gjithë aty në mujve me rallë, e viteve që kena shku ne deri një aty sa me thy edhe rekordet, se ndihet se... Po ti ke thy rekordin e 1500 metër, 7 herë. Po. Ke thy 3000 metër. 3000 metërshin. Po. Ke thy 800 metërshin. Po. Po si janë këto? Si po 1500 metra? 4 gjirosh, po 100 metërsh është. Kurse 3000 është 7 gjiro e gjys. 7 gjiro e gjys me ju sjell stadiumit. Atëherë 5 herë e ke thy 3000 metërshin. Po. Po kjo është një flishat natë kur merrshe këtë. Për zotin emocionet papa me kanë kënë. Me thënë drejten. Para gorave, sidomos i herë një emocion psikologjikisht si ndjehesha. Unë jesha tepër emocionume herën. Shumë emocionume. Në para goret s'kisha qef me më fol kërkush. Veç me ndaj në të qetësin teme. Dhe me njëherë start. Qa ishte aty, një sprint i madh apo? Në fillim është sprint, 100 metra që me të zonë vendin, ma ndaj është me hap, se hapit është si ta kesh, a kuptan. Na që kena kënë të parat, kishim
Sipas rezultatit, se çdo vend kur dosha me thy unë rekordet, Zatni Feti vendoste trajnerin, vendoste çdo qoshe, vendoste trajnerin edhe më diftote që je mirë. Vazhdo. Kështu, vazhdo. Ndonjëherë nuk të ka thënë je keq, sepse me siguri ndikon tek gjendja emocionale. Patjetër. Jo, një ashtu thotë, je mirë, vazhdo. Më jepte shumë kurraj, me thënë drejtë. Çfarë mjeshtrie. Njerëzore në radhë të parë, pastaj profesionale. Jashtëzakonshëm kake, nuk di që më të thënë. Pjër, po 1500 metër është shumë, edhe 3000 metër është shumë, duket mu që nuk jam sportiste. Pa ja, unë isha mësu, tash kur mësohet njëri. Po kur të tha ki 1500 metër, a nuk të duk tepër apo? Mu duk, po tash kisha besim. Kisha besim në veti dhe vazhdova më së mëjnë, edhe stërvitjen e bosha për këtë, dhe më thonë garë. Gjatësi. Po, për këtë garë. 1500 metërshin e bosha stërvitje për atë garë. Edhe trajneri e kishte programume se që do të më jepte për me ba, për me thyrë rekordin e 1500 metërshit. Për shembull, ose të 3000 metërshit. Ti ke thyrë rekorde edhe të vetës tana, ke përmirësuar? Pa, kam përmirësuar rekordin. Kam përmirësuar vazhdimisht rekordin tim. Bravo. Po mirë, kur thëje një rekord, kur kishe një stimul kështu të madh? Me të thënë drejtën, stimuj s'kena pas. Shpirtin e keni pas stimuj. Shpirtin, pa. Kena dhënë shpirtin për zotën aty në atletikë, për ata vite. Thuaj njëherë atyre sportistave tashëm, është shpirti i pari. Për të shpirti është i pari. Vullneti, guximi, adin? Gjë bukur. Është edhe kënaqësi më marrë me sport sot. Përzo, është kënaqësi. Po mirë, çfarë? T'jep forcë, të gjitha t'jep. Çfarë opinionit kishi ju si sportiste në rreth e rrotull jush, në kolektivin tuaj, në qytet, në lagje, në tek spektatorët, si e keni ndje opinionin e vlerësimin? Opinionin e vlerësimin e kena një shumë mirë për zotin. Shumë pozitive, shumë. Me respekt. Shumë respekt na jepshin për çdo herë, bile edhe kur kaloshim rrugës na kishin respekt më. Bravo. Shkodra sportive. Edhe i lënë vend vetit, a kupton? Është e vërtet. Se çdo gjë është dihet. Krejtë sakt. Gjë shumë e bukur. Mirë, tashma fillove të kishe vëmendje ende më të madhe ndoshta. Me thë rekorde në shtëpi të mbështesin ende më shumë. Çfarë familjet keni, familjen tuaj bazë të gjinis, çfarë interesash kishin për sportin? Jo, kishin shumë dëshirë edhe ato për sportin. Vllai jem i vogël, Rizoja, edhe i filloi, isha unë, dhe me thonë ma nelt në atletik, që kisha fillu me thyrë rekorde, edhe i hini në atletik, bashkë me mu. Eci, pak, po nuk ishte ashtu rezultate si ecja unë, edhe bani disa vite, veç aty, papa, e kishtë në qef, me thanë drejten. Vetëm ju të dy ishit? Ja, edhe vllai mal Dervishi, pa i mori shkollën në Tiranë, dhe ishte në Tiranaj, por ai ka shku me notin. Me notin. Po gjithsesi sport. Sport. Është ndjesi e bukur që do të thotë një ushqim i trupit dhe i mendjes, disiplinë. Po. Keni pas? Kam pas edhe djalin e dojës. Besnik Tajipin në atletik, edhe i ka dhënë disa një rekorde, por kategorinë e para e ka ashtu. Edhe ka ecë bajagi mirë. Pra rreti familjar ka qenë shumë sportiv dhe mbështetës. Bravo. Ashtu është. Ke fitu disa herë anketën e atletëve më të mirë, në 6-ën më të mirë të Republikës. Në 6-ën më të mirë të Republikës kam fitu në 1971. Edhe aty ka kënë 6 janë fillim krejt.
Republikës. Masë në janë ketat rrethit, kena fitu vazhdimisht. Po këto mjeshtre sportit, ose nderi atletikës shqiptare, ju lutem regjia, kemi trofe, kemi certifikatat, mirënjohjet, të gjitha që janë të këtu, është certifikat nderi I atletikës shqiptare. Është një certifikat tjetër mirënjohje nderi I sportit këtu është po I Federatës Atletikës Shqiptare. Nderi atletikës shqiptare. Po. Besoj se këtu është mirënjohja për 100 vjetorin e atletikës shkodrane. Janë disa I ke diku të vendosur në Po, I kam disa të vendosur në mur, pa tjetër. Janë vitet e rinis që I qion aty tek ato. Cila të gjitha kanë emocione. Pa tjetër. Të gjitha kanë mundin e vet, kanë përpjekjet, kanë djersën e viteve. Të rinis. Ke ndonjë ngjarje të spikatun që nuk e harron asnjëherë? Kam një ngjarje që s'e harroj asnjëherë. Kam qenë me ekipin kombëtar në Kinë. Ke qenë antar e ekipit kombëtar? Po, kam qenë disa vite. Antar e ekipit kombëtar dhe kena shku në Kinë. Aty theva rekordin e garës 1500 metra. Dhe kemi disa foto nga Kina edhe nga një stadium I madh në sfond, po? Regjia. Dhe theva rekord aty, po ishte mush stadiumi krejt me spektator. Stadiumi më I madh ishte I Pekinit në Kinë aty, 80.000 spektator. Kur theva rekordin unë dhe bana... Këta janë fotot. Po, dhe bana rrethin që e bëjmë rreth stadiumit, të gjithë u qoshin në kam. Atje ishte një emocion I papam, se me uqu të gjithë në kam për një sportiste, atlete, s'kisha pa dhe I herë. A kuptan? Se edhe këtu na vishin, edhe këtu kena pas... Pa tjetër sportashtit tuj. Sportashtit edhe vishin rrezik edhe në stërvitje. Por, a jam komet në mendje se ishte stadiumi I mushën plot. Dhe ti sa herë kaloshe... Ata u qoshin kam edhe duar të rukisni. Pa përbes. Cila ka qenë ajo pjesa më rëndësishme e garës? Fillimi, mesi apo fundi saj? Fillimi ka qenë që me zonë vendin, dhe me thonë 100 metrë që I parë, ka qenë për me zonë vendin e korsis. Aty. Pastaj me ritëm, ma tepër me ritëm kanë qenë garat e mia. E kupton? Po në fund? Edhe në fund kena pas sprintin e fundit gjithmonë. 150 metër, 100 metër, ka qenë sprinti I fundit I garës. I shifshe sportistët e tjera janë afër larg si jenë raport me ta? Pa tjetër. Unë edhe kur I kisha dënjë përpara, për shembull, në atë sprintin e fundit, ja mërshë e rushe për në fund që mi ja morë medalje para. Bravo. Ke pas ndonjë rivale? Ku? Rivale në garë? Pa. Kena pas, se kanë kena atlete plot në atë ko. Të ekipeve të tjera? Tjera, pa. Edhe këtu ka kena fije shahu. Mas me ecë, aja erdi nga fshati, erdi të shkolla teknologjike në atë ko. E përshëndesim? E përshëndesim shumë, bile. E përshëndes shumë. Adile donin e kam pas për para, se masaj, prej asaj kam su ma tepër, për garat, se adha e ka ken 400-800 me mu, edhe kam su shumë për isaj, se aja ka ken e para, kampione rekordmine, para me jetë. Po gjithësisi ka qenë një atmosferë. Por ka I herë kena ba dhe gara bashkë. Muzeje Nduli aty. Muzeje Nduli, ka ken 100-200, kanë ken gara tjera. Kanë ken gara tjera, por atmosferë e përbashkët në... Shumë, edhe shumë të lidhuna me njëna tjetrën, me thënë drejtën. Shumë të lidhuna. Gjatë kësaj kohë, ti mbarove shkollën, punoje, si ishte kjo? Sepse... Unë mas da vitesh, mbarova shkollën dhe jena mësuese fiskulturet. Në fillim,
isha 3 vjetë kam bërë të shkolla rezervave në atë kohë, dhe 10 vjetë në Dobraç Golen. Por i stimuloja fëmijët që të vazhdoshin sportin, se sporti është shumë i bukur, t'jep forcë, t'jep guxim, t'jep gjithçka, bukuri, mendjen. E vërtet. Ke pas ndonjë nxënës sportist, që u bë sportist? Dhe edhe kam harru me thënë. Po gjithsesi sportin e kanë dashur. Po. Sportin e kanë dashur. Me zi çpristin me ora e fiskulturës, si gjithmonë. Shumë bukur. Shumë bukur. Në atë kohë ti dhe u fejove, më duket. Po. Dhe më thënë, në kohën e maturimit, po. Isha në punë atëherë, edhe kisha ba gati 10 vjet, 12 vjet sport. Sport, po. Dhe më rapa, dite që... Edhe i fejumi ishte sportist? Edhe i fejumi ishte sportist, qitës. Edhe ishim bashkë aty, se qitja me atletiken, po. Kena pas edhe da fusha basketbollit aty, edhe gjithmonë lushim bashkë me njëri tjetrin. Por, unë nuk e disha se do të afroheshim bashkë. Por ishte Muzin Duljaja që na afroi më tepër, edhe u mora me njëri tjetrin që e përshëndes shumë Muzin. Në këtë përmas njerëzore, ashtu siç është, jo vetëm sportiste, por edhe një grua e mrekullueshme. Kjo është... Edhe burri u bë ishte qitës, mësënoj u bë trajner i femrave të qitjes. E keni mbështet njëri tjetrin? Po, pa tjetër, se të dy sportista. Kështu që... Që do të thotë, rrugën e sportit ja keni ushqyer njëri tjetrit, po gjithmonë duke menduar se ka një finale. Pa tjetër se... Garën për së fundmi, kur e ke realizu? Të kujtohet? Garën e fundit që kam realizu në 76. Dhe përsëri ke dal? Kam dal mirë atëherë, por më sënajnën e pashqis e bëna me fëmijë edhe kështu që Masë në i kisha një tjetër objektiv. Pa, tjetër objektiv, se u do të edhe familjes minaj ofër. Që ke një fëmi? Kam 2 djemë të mrekullueshëm, të martum me nuse, 2 mesa dhe 2 nipa që i përshëndes shumë edhe i puthi shumë. Nana Nexhi ju përshëndet. Pa, edhe djemët edhe nuset edhe nipat e mesat. Pa ata e din, dhe burrin si do mos të harroj. Ai është i pari? I pari, papa. Ai më ka mbështet për çdo gjë. E kam pas krahin tëm të djasë, si thotë. Papa, për çdo gjë ai ka kënë. Në profesion çfarë vazhdove? Në profesion vazhdove mësuese. Në ata 15 vjet kam bërë mësuese fiskulturet, pastaj dola në parashkollor, të parashkollor, po. Kjo atmosferë ta ka zbukuru jetën, atmosfera sportive? Po, djetë se sportit zbukuron trupin edhe mendjen, thojnë. Edhe një ashtu është. Prandaj i thëm trive që të merren sa më tepër me sport, se edhe e kalojnë kohën shumë mirë, edhe ma bukur, edhe i largohen celularve sot. Shumë e vlefshme. Tash ti që atletika në Shkodër po fiton, po del kampione, sidomos djemt, sidomos ata ekipet e moshave U17, U18, kena edhe rekorde, kena vendet para. E ndiqni? Kështu si si informacion. Jo, e ndjeku. Bile kur më bëjnë ftes, me thonë drejten, shkoj edhe i shëp. E sa mirë. Pa, i shëp. Edhe kënaqem kur i shëp ata të vrapu. Dhe më kujtohen mu e ardhmja jeme, kur kam kënë dikur. Gja e bukur. Gja shumë e bukur. Po ju keni mbet, pavarësisht viteve, shumë energjike.
Mundona. Mirë, ata që e vazhdojnë dhe janë në pistën e vrapimit tashti. Po e them pistën e vrapimit sepse atletika ka dhe gara të tjera, por në këtë pistën çfarë do t'i këshillonit? Do t'i këshilloj që të merren shumë, pse thash edhe parë, me sport, me seriozitet shumë. Shumë me seriozitet e me vullnet. Edhe se sporti është shumë i bukur. Ti jep kanguls, Ti jep në kanguls edhe domethënë të vazhdojnë sportin si një ditë për ditë. Ky shpirti i garës, sa i rëndësishëm është. Shpirti i garës është edhe në jetë, është shumë i rëndësishëm. Madje në jetë ka një përmas të jashtëzakonshme, por edhe në sport, si e ushqen sporti këtë shpirtin e garës. Duke u stërvit sa më shumë, që t'i japin vedit, që t'jen dikush në jetë. Janë këshilla shumë të vlefshme. Por diçka që është e rëndësishme, kjo grua shkëlqen nga brëndësia në ecurinë e saj, në arritjet e saj, në historinë e saj, por dhe në thjeshtësinë e saj. Kjo është Nexhmie Bilali. 13 herë rekordmene e garave të gjata, mjeshtre e sportit, nderja atletikës shqiptare, mirënjohja e sportit shkodran, e shumë trofeve, medaljeve, vlerësimeve, anketave. Uroj që kjo ecuri të jetë gjithmonë një shembull i jashtëzakonshëm për të gjithë ata që po na ndjekin, por në veçanti për sportistët. Nexhi, të falenderoj shumë që ishe sot në Mirëmëngjes Shkodër. Njerëz si jeni ju i japin nder qytetit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për ju. Faleminderit. Paçi jetën.